Nuk lejon populli Kosovës me shkatru shtetin e vetë dhe institucionet si pas dikimit tës, po shkak një komunikatet dhe Jona Mihalit. Havën e këtë canë. Me zotin Matoshi që qytetarët nuk kanë me leju eskalimin e ose degradimin e këti vendi, janë ata që ja kanë dhëmë pushtetin në gjdo aspekt kësaj qeverie, janë ata që në zgjedit e arshme kanë me votu dhe ma shumë. Këtu me miratimin e ligjit për pagën minimal, me lëndim jashtë veteranve, lihet jashtë një numër i madh i njerëzve të cilët me një varfume kishin qenë të zëshëm, ata mund dalin në rrugë. Po, zoti Sadiku, vesh ta përfundoj mendimin, lutem. Është mirë, mos me dezinformu dhe me që ujnë mullit të dikuj që i konvelon kjo punë. Ne dim që kur po flasim për arogancën e numrave, po e dim saktësisht që ky pushtet i ka numrat. Ky pushtet do ta kishte kaluar këtë ligj sepse kërkon shumicën e thjeshtë. Do thotë lista Srpska ka munguar për javë të tëra në kuvend, ndërsa vinë pikrisht në ditën e votimit këtij ligji, sepse bojkotohet prej opozitës. Dikush këta i ka ftu, dihet kush i ka prit me orë të tëra për me bo qeveri në listën Srpska, për ta përdorur qëllimisht si instrument që një ditë me përmend që qeveria, ky pushtet, bashkë me listën Srpska, po punojnë kundër interesit veteranve, kur kundër interesit veteranve është punu prej fillimit. Prej fillimit, kur ka vendos me mashtru publikisht, prej një numri që ka qenë, sa ka qenë, i veteranve, mi bëtë 60.000 veteran. Së bugjeti Republikës Kosovës nuk e përbalon ngritjen e pagës edhe për veteran, sepse ne nuk jemi as Zvicër e as Gjermani, për me i rritë pagat një kosisht krejt. Është diskutu që kjo lanë, pasit përfundoj në gjukat, do të verifikohen kush kanë qenë veteran, do të akinë pensionin e tyre si gjdo veteran bot, që nuk e lidhë pagën minimale me pensionin e veteranit. Nuk e ka as Kroacia, nuk e ka as një vend. Kjo është tendencë për mi instrumentalizu veteranët, kjo është tendencë për të luajtur me dignitetin e atyne njerëze, kjo është tendencë, hajde, ju keni pushtetet dhe keni mundësi edhe qytetari ju respekton për atë që keni bërë në luft, hajde një ju rëzojnë e Albin Kurtin e të përfitojme edhe na si media, si individ, si analist, që është kemi përfitu të taktuar, që është kemi përfitu për ndërmari publike të cilat i ka quar buz falimentimit, të cilat ja shfryzuar për interesa personale në mënyrë perfide për individve taktuar të lidhur me pushtetin. Tendenca me përdor për kategori kundër qytetarëve të vetë është e oltë, është denigruse për ata që qëllimisht e keq interpretojnë, e keq plasojnë të këta qytetarë. Unë shpresoj dhe besoj që veteranët e dëgjojnë, jo veç mu, jo njerës që po e keqin interpretojnë që lemëshëm, edhe kanë me arë në përfundimin që ata e dinë. Që ata e në kalamaja, që njerës që kur, që njerës që tash, që na dëgjojnë njeve, e dëgjojnë njeve. Aty dëgjojnë që ti e edukatori atyna, po? Esëll do të me arë në studio, edhe me dëgju tjetërin derim fond, edhe mësë një tur njerëze. Ashtë mirë, ashtë mirë, ashtë mirë me dëgju derim fond. Ashtë mirë me dëgju derim fond. Ashtë mirë me dëgju derim fond. Ashtë mirë, tendenca me ndërprenë se cilën fjallin, tendenca me ndjerë prej vetës se cilën e. Fatime, nuk kemi nevoj tani ta qojmë në këso vendimesh. Se du shmarë dhe esëll në studio, po aludon që nuk është esëll njeri. Ju të lutëm kërkoj fali se edin shumë a mirë se unë edhe ti, që është shumë esull dhe është një intelektual jashtë zakonshëm. Pajtuam që është intelektual. A i kërkon falje për këto që sa po e the? Jo, unë falje nuk kërkoj kur asë një rast, për mësymje ndaj meje që unë bënë këtë studio. Po është kultur me kërku falje. Jo, po unë se kom pranu një kërkujem falje për mësymje ndaj meje. Kur të pranu një kërkujem falje për një mësymje ndaj meje, kërkujem falje për nuk është fair, vetëm zona Fatime, nuk është fair. Me respektu personin që ki për balë dërisa ta përfundoj. Se cilin her ka tendencë, se cilin her ka tendencë, mës me lonë me përfundu një femën si do mës një gru, një vajtë që është në studio. Kjo bëtë qëllimisht, në vazhdimësi. Zona Fatime, edhe kur ndërhyni ju, edhe kur ndërhyni, kjo është mund jetë një.